Përshëndetje miqikal të Interis kudo që ndodheni, mirë se u rikthyet në kanal, mirë se u rikthyet në këtë humbje. Inter Bodoglin 1-2 për fat keq merr fund këtu aventura jon në UEFA Champions League për këtë sezon. Një ndeshje paraqitje dobët shumë. Mjafton shohësh vetëm statistika, vetëm një numër dua t'ju jap, domethënë 31 gjuajtje drejt kuadratit të portës, nga këto vetëm 7 apo 8 ishin në portë dhe vetëm një gol. Edhe ai gol nuk preku as rrjetën. Një Inter që del nga Bodoglimti, që del nga Champions Liga me një mund ta kuptoj ndeshjen e parë, ndoshta të gjithë justifikimet e mundshme, jo po fusha, jo rotacioni, jo fokusin kampionate etj, por këtë ndeshje absolutisht, çfarë do thuash të ndeshje ku të gjithë pothuajse të gjithë titullarët, le të themi, ishin, kishim edhe avantazhin e 10 pikëve diferencë në kampionat nga vendi i dytë nga Milani, u pa qartë që i gjithë qëllimi, approach-i ndeshjes ishte që të sulmonim, patjetër të arrinim kualifikimin në këtë ndeshje, sepse ishte e mundshme, por çfarë ndodhi një Inter komplet rrëmuj, një Inter i paqartë fare në idetë e tij, Turam që na bëri favorin e radhës duke u aktivizuar, sepse duket sikur na bën der fakti që futet në lojë, një Barella që është e frikshme, domethënë Barella si vazhdon dhe qarkullon, është e frikshme sepse po bëhet gati 2 vjet, gati viti i dytë i Barellës dhe sot madje e kishte edhe më të thjeshtë sepse ishte pikërisht Zielinski nëse e vu të re, ai që gjithnjë tërhiqte 2 lojtar pas vetes dhe i krijonte shumë hapësira dhe ishte pikërisht Barella që u gjend disa herë përpara 16-s dhe edhe pasat e thjeshta nuk dinte t'i bënte. Në tërësi sot të gjithë dobët, një ndeshje që nisi absolutisht skenari dijej, domethënë Inter ishte ai që do sulmonte gjatë gjithë kohës, Bodoglim që u mbrojt shumë mirë, absolutisht u mbrojt, i gjithë ekipi i rreshtuar në 25 metrat e fundit, le të themi, dhe ishte pikërisht ajo që do bënte, sepse patjetër kishte edhe avantazhin e rezultatit në favorin e vet. Inter që e nis me sulm, por sulmet e Interit nuk ishin organike, le të themi, ishin sulme më shumë rrëmuj. Domethënë u munduan shumë të dy krahët si Di Marco, ashtu dhe Luis Enrique që për hir të vërtetës deri diku edhe më pëlqyen, por u pa qartë, domethënë një numër i pafundëm crossash në zonë të pashfrytzuar, një Inter domethënë që shpesh herë dhe humbte komplet fillin e lojës, më shumë raste le të themi patën mbrojtësit e Interit sesa mes fusha apo sulmi, përveç Zielin, Fratezi deri diku në fillim të lojës ishte mirë, por më pas u shua edhe ai, të paktën ishte ai që po bënte pressing, siç e thash Barella as gjekundi. Është një eliminim që për hir të vërtetës djeg shumë, jo për faktin që kishim një pritshmëri të madhe për këtë sezon në Champions League, sepse siç e kemi thënë organika dhe gjitha, por më shumë është për pjesën të paktën këtë ndeshje në shtëpi ti duhet ta fitoje. Nuk është e pamundur me një kundërshtar të tillë që po i pranoj gjitha, domethënë edhe pjesën që organizimi mirë, ekipi përgatitur, fizikisht shumë mirë, taktikisht gjithashtu shumë mirë, po prap në San Siro është e pamundur që ti të humbësh, domethënë që ti të eliminohesh nga Bodoglin, duke marrë 2 humbje si ndeshjen e parë, si tani, është e pa justifikueshme. Të paktën këtë ndeshje duhet kishte fituar. Pra siç e thash, mbyllet pjesa e parë me një pafundësi rastesh, por më shumë ishin raste si thua me sy mbyllur, raste rrëmuj më shumë. Nis pjesa e dytë, sërish i njëjti skenar. Kam disa rezerva për Kivun, ndoshta mund të ishin futur edhe all-in, pasi u pa qartë që ti ke avantazhin e 10 pikëve në kampionat. Pse jo? Pra mund të lejosh në thonjza edhe një hap fals me Genoan, por të futesh all-in në këtë ndeshje. Dhe duke qenë se ti aktivizove të gjithë titullarët e mundshëm, ndoshta që me fillimin e pjesës dytë, duke parë që pjesa e parë nuk arritet të zgjidhësh gjë, nuk arritet të shnosh gol, le të themi, e pe që skema nuk po të funksiononte, e pe që taktikisht trajneri i Bodoglimtit të kishte bllokuar, atëherë mundohet të ndryshosh, mundohet të fusësh 3 sulmues. Që në fillim të pjesës dytë zhbilancohu disi, se në fund fare ti ishe i humbur. Ty të duheshin 3 gola, 2 gola për ta çuar në shtesë, 3 gola për ta fituar, kështu që zhbilancohu. Mos prit të psosh golin, sepse u pa qartë, ishte komplet aksidental nga lojtari në këtë sezon, le të themi nga më të mirët, se Akanji, ishte një gabim komplet aksidental, ndodhi, psove gol, më pas aty
psikologjikisht Inter i ra. Edhe është edhe e mirë kuptueshme, domethënë që ti të tentosh aq shumë dhe të vi puna që të pësosh gol, domethënë ishte në komplet e papritur. Vjen edhe goli i dytë, më pas ai goli i Basonit, po më shumë, siç e thash, më shumë ti për ego duhet ta fitoje këtë ndeshje, sepse dhe dua të bëj edhe një parantezë, domethënë që e shkëpus komplet të ndeshje nga ecuria e kampionatit, sepse absolutisht po bëjmë një kampionat të shkëlqyer me ato investime që kemi, me të gjithë problematiket e mundshme, është një rezultat i shkëlqyer. Por ti, një ekip si Interi që në Serie A nga 12 ndeshjet e fundit ka fituar 11, është e patolerueshme dhe është turp që sot i ta humbësh këtë ndeshje. Çështja e kualifikimit është gjë tjetër, edhe pse shpresa ishte e lartë, nuk i dihet asnjëherë, pra ti një ekip i tillë si Interi ti duhet të tentosh të shkosh deri në fund, gjithnjë duhet të tentosh të shkosh deri në fund, edhe pse nuk e ke organikën, por me një kundërshtar të tillë është e pamundur. Domethënë, gjithë meritat Bodoglindit absolutisht e meritoi kualifikimin. Inter dobët duhet nxjerrim mësimet e veta, tani fokus në kampionat, fokus maksimal, mos të bëjmë asnjë gaf. Lajmi i mirë është rikthimi i Dumfries, paktën i vetmi lajm pozitiv, le të themi. S'kemi ç'bëjmë, ky është futbolli. Në të mirë, në të keqe, forca Inter.